bashkëtuesja juaj, pa asnjë eksperiencë në këtë fushë, pa asnjë historik të mëpërparshëm, ka fituar një kontratë 22 milion euro për ndërtuar inceneratorin e Elbasanit me Chelsea Andor. Si mundet që një individ në Shqipëri, sepse kemi parë shumë supermarket, shumë biznesmen të një moshe të re apo dhe me eksperiencë që nuk ja dalin të marrin kontrata të ngjashme, si mundet që një person pa asnjë lidhje politike, pa asnjë eksperiencë, pa asnjë ditë pune në fushë, të marrë këtë kontratë majme nga qeveria shqiptare me një procedurë që nuk ekzistonte në ligj? Dhe këtu do dalë një pyetje drejt për drejt që në fakt ka interese për opinionin publik. Ju personalisht, se të flasim pak edhe për të bërë, se është e vërtet që janë thënë shumë gjëra për ju, publikisht, por duhet bëjmë pak, duhet edhe me dhe pak dritë mbi figurën tuaj. Ju personalisht, keni marrëdhënie me politikanë shqiptarë? Të jetosh në Shqipëri, pa tjetër që duhet kesh marrëdhënie me politikanë shqiptarë, sepse është jeta jone e përditshme. Dakor, ta bëjmë specifike. Sepse jemi njerëz, jemi qenie umane dhe patjetër që në jetën tonë përditshme nuk mund të ndajmë as ambientet shoqërore në të majta as në të djathta. Dakor. Pra, në rastin konkret, kjo kupton që sonte, meqense juve jeni përfaqësues i të djathtës, unë nuk duhet komunikoj. Kjo s'ka kuptim. Jo, më nuk po të akuzoj për asgjë, vetëm po të pyes. Nuk kam asnjë paragjykim në pyetje. Po thoni a keni? Patjetër, ne jetojmë në Shqipëri. Gjithë kemi një konkrete, me zotin Angela Gaci, keni patur ndonjëherë kontakt personalisht apo njohje personale? Zoti Kliçi, ju po e filloni bisedën me emra personal. Jo, mjafton po se jo, nuk besoj se ka problem pyetja. Mbase s'ke, mbase ke. Të lutem, ju po e filloni bisedën me emra të përveçëm, gjë të cilën unë s'kam për ta bërë sonte. Zoti Mërtir, vetëm një sekondë të sqaroj që të kuptosh që nuk kam asnjë tendencë, nëse mendoni që kam ndonjë tendencë për pyetjet që bëj. Ka një kuriozitet shumë të madh që është shpalosur edhe në komisionin hetimor, por dhe në media, se si mundet që një kompani pa një ditë eksperiencë pune, e themeluar nga një individ që nuk ka patur fare background në këtë fushë, merr një kontratë 22 milion euro dhe brenda një nate dhjetori ka lënë 17 vendime brenda ditës, akte qeveritare brenda ditës për të miratuar kjo procedurë e cila për më tepër nuk ishte e miratuar fare në ligj, nuk ishte pjesë e ligjit për prokurimet publike. Tani pyetja është që çdo qytetar pyet është që do duhet një forcë madhore që të lëvizë të gjithë këto institucione në vend për të ndërmarrë të gjitha këto veprime për të thyer një rekord në eficiencën e administratës publike brenda një dite për të marrë këto vendime. Kjo fuqi për të shkuar në Këshillin e Ministrave është ose sekretari i përgjithshëm i Këshillit të Ministrave ose vetë kryeministri. Prandaj ju pyes, ju mjafton të më thoni jo që nuk keni patur njohje, s'keni lidhje. Përgjigje. Ju mund të keni komente tuaja, por kjo nuk do të thotë që janë përgjigjet e mia. Po pra po, po unë prandaj po të pyes. Më pyetët si ka ndodhur që u krijua kjo ndërmarrje dhe u krijua ky aktivitet. Jo, unë të pyeta, a ke njohje me zotin Angel Agaci? Është fare e thjeshtë, zoti Mërtiri. A më pyet për impjatin, apo po më pyet për emrat përveç? Për procedurën, për personin që ka kaluar. Është si ka ndodhur kjo gjë, apo jo? Zoti Mërtiri, unë ju pyes në lidhe me një procedurë për të cilën sot ish ministri mjedisit dhe drejtues të tjerë edhe zyrtar tjerë të shtetit ndodhen në burg. Pra ka qenë një procedurë e pa rregullt, nuk ekzistonte në legjislacionin shqiptar. Tani arsyeja pse ju pyes është sepse me të drejtë opinioni publik do të di kush ka qenë ajo forcë madhore që i ka marrë këto 17 vendime. A keni ju njohje dhe lidhje personale me zotin Angela Gaci? Mjafton të më thuash jo, mër zotëri, nëse s'ke, nuk ka asnjë problem. Qaroj, unë nuk flas me emra të përveçëm për një arsye. Dhe të lutem më dëgjo. Po dëgjojmë patjetër. Ju thoni që ka patur një komision hetimor në të cilin unë nuk jam thritur, pavarësisht publicitetit që jam, s'jam, s'kam marrë. Po ti ke qenë personazhi kryesor aty që ke shkëlqyer me mungesën tënde aty, tash i përfshish folur gjithmonë. Sigurisht që ke qenë i thritur, po nëse mos të përgjigjet, po Mërtiri. Tani, do të dëgjojmë të vërtetën tuaj apo do të dëgjosh të vërtetën time? Dakor, e bëri komendë Gëlliqi, e vërteta juaj. Po, nëse nuk e të lutem, më nxjerr dokumentin që tregon të kundërtën dhe po të pyes nëse është dërguar, më jep adresën ku është dërguar.
Po, mërë, dakord, në regull. Gjatë kohës okay. Si do jemi në emision, do ta kërkoj. Tani, a mund të m'japësh përgjigje për një pyetje fare thjesht? Me zotin Angela Gaçi, sekretari i përgjithshëm i Këshillit të Ministrave, keni njohje? Jeni takuar ndonjëherë në jetën tuaj, qoftë dhe rastësisht? Zoti Këlliçi, unë do t'ju jap një përgjigje për këtë pyetje, por do t'ju sqaroj edhe një gjë. Po, nuk është korrekte kur ka hetime të caktuara, të devijuara nga persona brenda SPAK-ut, të cilët kryejnë apo veprojnë në emër të drejtësisë kundra njerëzve dhe familjarëve të mi, nuk mund të ndodhë. Po ja përgjigje tani për zotin Agaçi. As nuk e njoh, as nuk e kam takuar dhe as e di se çfarë bën zoti Agaçi në jetën e tij të përditshme. Dakord. Njohje personale apo kontakt ndonjëherë në jetën tuaj? Nuk kam përgjigje për asnjëri tjetër në emra të përveshëm sepse nuk ja lejoj vetes time dhe edukatës time të mbaj në gojë apo të akuzoj persona apo emra të përveshëm në këtë emision. Për këtë t'jeni shumë i qartë. Zoti Mërtiri, unë nuk po akuzoj askënd. Vetëm po ju pyes. Këllëq, ta bëj pak më konkret. Duhet jemi konkret tash. Është konkret. Mërtiri. Që t'jemi krejt të hapur. Ok, nuk dojnë të flisni për emra konkret, por kanë qeshtjet, kanë emra nga mrapa. Kompania juaj ka qenë bashkë, kompania jetusës tuaj ka qenë bashkë me Klodian Zoton. Cili është roli i Klodian Zotos në këto dy procedura? Elbasan, Fier. Si ka qenë bashkë me Klodian Zoton? Çfarë roli ka pas Klodian Zoton me kompaninë e bashkëtusës tuaj? Cili është pozicioni i ti? Klodian Zoto ka një kompani që quhet Zoto Consulting. Dhe përveç se është i miku im shumë i ngushtë, gjithashtu ka dhe aktivitetin e shoqërisë së tij shumë kohë përpara. Integrated Technology Service që quhet ITS. Pikrisht për këtë po të pyes, për ITS-n që ka marrë të gjithë nën kontraktimin për Elbasanin. Cili është pozicioni i Klodian Zotos dhe i kompanisë bashkë?